A pe lexon vetë të lexoj une? E kisha lezu vetë. Hajde. Me qef kisha dash me lezu. Me qef, ki me lexu ti, edhe ka dale. I dashur biri im Fidan, zemra dhe krenaria ime. Dhurata më e çmuar nga jeta. Nuk ka fjalë në këtë botë që mund të përshkruaj sa shumë të dua, sa krenar jam për ty e sa bosh ndihet kjo shtëpi kur nuk je këtu me ne. Shpresoj që kjo letër të gjej mirë, me zemër të qetë dhe shpirt të mbushur me dritë, sepse ti je dritë për mua. Të shkruaj për ty është si të zgjoj çdo kujtim që nga përqafimi i parë, hapat e parë, fjalët e para e deri te njeriu që je sot. Ti ke qenë gjithmonë më shumë se një fëmijë i mirë. Ti ke qenë dhe mbetesh bekimi im. Në çdo hap tëndin më ke bërë të ndjehem njeriu më me fat në botë. E kur them jam krenar për ty, nuk është thjesht një shprehje, është fryma ime që flet. Sepse çdo gjë që je është pasqyrë e shpirtit tënd të bukur, të ndershëm, të pastër. Krenaria ime për ty është aq e madhe sa më vjen dëshira t'i them gjithë botës, ky është biri im. Ky është djali që kam rritur me dashuri e sakrificë. Nuk harroj kur si qëndroi i fort, kur dhimbja më e madhe na goditi. Kur nona jote u nda nga kjo jetë, e pas shpirtin tend duke u cuptuar, por ti nuk u dorëzove. Ma mbajte dorën fort. Me dhe forcë edhe mua kur unë isha i thyer, vllaut dhe motrave që të duan pafund. Falenderit biri im që dëgjove zërin tim e nuk u ndale, që e ndoqe ëndrrën tënde që zgjodhe jetën edhe kur ajo dha arsyen për të rrëzuar. Muzika jote është shërim për ty, për mu, për ne. Unë do të jem gjithmonë këtu, për ty, deri në frymën e fundit, dhe sytë e nënës do të jenë gjithmonë mbi ty, në çdo hap që t'i bën. Një gjë ta tha me zemër, mos e harro kur kush je. Çfarë do që jeta të sjellë, qëndroj vërtet ndaj vetes, sepse babi është krenar për ty, fëmijët që ju kam rritur. Të uroj gjithë fëmijët e kësaj bote, me shumë sukses, të uroj paqe, me shumë se sa famë, të uroj dashuri, dhe e di që meritën për krah kje një pjesë të qetësisë në këtë jetë. E dua si vajzën time, sepse ajo të do ty me gjithë shpirt, dhe kjo për mua vlen gjithçka. Ruajini njëri tjetrin, mbështeteni, dashuroni, si në ditën e parë, sepse dashuria e pastër është dhuratë nga Zoti dhe është amanet i tij. Me shumë dashuri, babi yt gjithmonë e përjetësisht. Shko në Western Union 3.000 franga të kom qup, po thot. 3.000? 3.000, po thot. Mja hek pak pedonit lot se di që ka emocione dhe përjeton jo let këtë shkrim të babës, edhe pas humbjes apo ndrimit të jetë nonës Fidanit, normalisht jeta në familje ka pas goditje, po e keni bërë krenar edhe atëherë, vazhdoni me bërë krenar edhe tash, edhe baba yt, si çdo gurbetçar tjetër, me sakrificë, me dashni, ka rrit fëmijët e vet, e ka mbajt familjen, jo veç vetëm, por edhe rrethin familjar, kështu që për çdo gurbetçar, çdo pikë dijes që është derdhë për këtë vend, prej atje, për kulje dhe respekt për krejt shqiptarët këtë botën.